Atër, çfarë kujtoni ju se mund të ketë gjë në botë që detyroj mua të përsëris gënjeshtra për spakun apo mashtrime që kalohen. Tani më fal, zoti, por nuk po flas me fjalët e mia, por po flas këtu me fjalët e një institucioni. Institucioni. Që është? Serios ndërkombëtar që është World Justice Project. Ojo që është, ojo që është World Justice Project, nuk është Komisioni Evropian që është institucion. Po kshu, tani, Komisioni Evropian, është Komisioni Evropian institucion, World Justice është ojo që, e rëndësishme është, po është ojo që. Komisioni Evropian, Komisioni Evropian, do më falisht, e? Po, jo, me i them faktet si që janë, po, nuk ka në problem, nuk përbalemi me atë pjesë. Zoti Rakiplari, unë nuk të thash që sot komisioni, pra da e të lutëm. Po unë nuk e bëj vetën kur që të shkelmoj të vërteta që i njof vetë. Tani, këte që u thash, më fani mua pak, të japë disa të dhana. Procesi rregullt administrativ në Shqipëri. Në 2015-89, po, në 2024-në 128. 128. Po. Më falë Grida, se kemi ca gjëra shumë interesante. Zbatimi i ligjit. Zbatimi i ligjit, shtyllë kryesore e shtetit ligjor. Pra, kjo është me shkallë zbritëse, besojë, 86 dhe 124 është me shkallë, 114 është me shkallë zbritëse. Pra, më i madh numri, më keq renditja, është ideja. Prishti se është pas reforme, është 2015-a. Tani, do më falni, por të drejtat civile. Po, po. Të cilat ka një garant kryesor, dhe ai garant nuk është qeveria, nuk është presidenti, nuk është parlamenti, është drejtësia dhe vetëm drejtësia. Po, urdhoni zotëri. Po, doktor, ka një gjë. Sa citoni dhe recitoni paragrafe. Jo, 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 unë doktor, edhe këto. Unë njoh këto doktor, doktor i njoh edhe i kam raportuar këto. Por po them që këto janë të dhënat e njohje që janë ndërkombëtare. Kurse Komisioni Evropian përfaqëson 26 shtetet e Bashkimit Evropian. Pra, janë kush është më besueshme ta gjykojë publiku? Kaç të po them unë? Po me lejo. Po sigurisht ato janë të vërteta, thoni. Me lejo se do viu. Jo, unë mendoj që duhet të them edhe një gjë tjetër. Doktor, nëse më dëgjon. Lutem. Tani shikoj. Ambasadori bëhet sot, doktor. Po. Më lër vetëm një çast. Kemi Brigida. Ti ke të respektojmë njëri tjetrin, se unë po them... Po, të dhëna nga World Justice Project. Në fakt, Zoti Robert, më falë, po në këte board është jo më pak se John Kerry. Sa për ta ditë, e? Jo, e di unë shumë mirë, e di, pa tjetër. Ministera, atër pra, të drejtat civile, po, hajde merë metodiken, e ka 10 herë më të mirë se komisioni metodiken. Dakor, pra, ka metodik studimi. Dakor, pra, dakor, çështë e besimi, unë them, lexoje pak. Unë them institucion, unë them Komisioni Evropian dhe World Justice janë Berlin, ka edhe një gjë tjetër. Doktor, më dëgjon një sekondë të lutem. Zotri. Po, pra. Dhe tjetra, doktor, edhe një, më dëgjoj pak një sekondë, ambasadori, një moment, ambasadori Gonzato sot, dhe tha për spakun, jo për si gjithë, tha, bile a i tha, ka orvati për ndryrje e sistemin e drejtsis, flasin për spakun, po flasin për spakun, jo për, spaku ka për rezultate. A je për deklarata apo për të vërteta tani, tjeni, të themi këtu tani. Tani, për të vërteta të njojmë ato. Unë po zjerë ty të vërteta, jo të mija, po zjerë të vërteta të think tankut më serios në fushën e drejtësisë. Ja ku e ke. Mos nërhyrja qeverisë në vendimet civile ishte 64 para reformës, është bërë 110. Pra ka zbritur ka që fëndë. Flasim për spakun, doktor, këtu, nuk po flasim për to. Jo, një minut. Këto jemi dakord. Vete, shioja tani, ju lutem. Një minut. Atë ka prekupuet ty në njëherë fjale afër menshit,
A e di, ja ku është origjina e afërmendshit. Që do të thot? Po, vazhdojmë pak me tutje. Në drejtsin penale, ke patur vendin e 46-2015-ën. Pas reformës sorosiane ke arrit në vendin e 92-të. Sepse të vjunë të dalë aty, a më tonë. Po, po. Ndërhyrja qeverisë në drejtsin penale, në skapë, në skapin e partisë dhe Irena Gjokën. Doktor, vetëm se këtë gjë gati. Jo, në skap, se ka për skap, nuk e ka për skap. Gati e tha sot. Nuk e ka për skap. Ambasadori Boes. Drejtësia penale. Ambasadori Boes. Jo, nuk e ka. Drejtësi penale. Po, po, jo. Po. Ku që është ajo? Më falni minutë. Tani kam respekt për të vërtetën më shumë se për të gjithë. Po, po, dakor, vetëm më lër të bëj një citim të saktë. Është kjo. Sot e mbyllën me kaq. Po, dakor. E mbyllën edhe një kam. Po. Urdhë. Problemi është ndryra e qeverisë në ndryra e qeverisë në drejtsinë penale. Në drejtsinë penale. Në SPAK. Po. Do thot në SPAK, se nuk merret me çështje civile SPAKu. Në SPAK dhe në gjykatën speciale. Ja ku e ke. Dy gjëra dhe do të ja jap Sulos dhe Lenci. Dy gjëra. Nuk është kjo, doktor. Drejtsi penale bën. Drejtsi penale bën dhe prokuroria normale. Edhe prokuroria drejtsi penale bën, vetëm bën në SPAKu. SPAKu bën për zyrtarët e lartë. Pra dy gjëra, doktor. Vetëm ma dëgjoj një sekond pyetje, nëse mund. Nëse zoti Rakiplari. Po. Nëse një ambasador apo një ministër, apo një president, apo një kryeministër, cili do qoftë, thotë se vrasësi nuk është vrasës, thotë se korrupsioni nuk është të marrësh nga McGonigal, t'i japish McGonigal 220.000 dollar, thotë se nuk është krim që prokurorët e SPAK-ut të bëjnë pazare me vrasit. Nuk është problemi im, është problemi i tij. Jo, doktor, po vetëm se nuk ka thënë këtë. Ju keni të, jo grita një sekond. Doktor, ju keni shumë të drejtë me këtë gjë. Edhe një herë, prit një sekond këtu. Ke shumë të drejtë. Një ambasador, fjala një ambasadori apo një nuk ka asnjë vlerë. Un po them Komisioni Evropian si raport progresi i Komisionit Evropian. Jo, jo, është raport progresi i Komisionit Evropian, i cili ka bërë një akt, mor doktor. Ka hapur grup kapitujt e për antarësimit të Shqipërisë. Dhe thot që i kemi hapur këto për shkak të rezultateve të SPAK-ut. Dhe këto, doktor, nuk janë vetëm rezultatet e SPAK-ut. Janë edhe sondazhet në Shqipëri, të opinionit publik, i cili e mbështet SPAK-un, pra. Se ju jeni kryetari i Partisë Demokratike, do vinin në pushtet apo jo? Dhe ju dilni kundër vullnetit të qytetarëve tuaj. Më jeni çast për opinionin publik. Nuk është fjala për një fjalë një ambasadori, aty keni drejt ju. Po, Berti. A mund të përgjigjem pak? Se s'dua të heq kohën e televizive me zotin Berisha. Doktor, të japë, vetëm një qasë, të lutem. Vetëm një qasë, jo. Do të japë tani. Zonj, me keni ftuar mua, në qofë se ju bëni pyetje, po. Unë do përgjigjem. Po. Sepse kjo është regulli. Pa tjetër. Vetëm jep, pavarësisht se si. Më jep 10 sekonda të bëj një qartësim. Jo, prit. Zotëria ti thotë, dhe më citon ambasadorin, ja të citoj unë Departamentin e Shtetit, zoti Rakiplari. Departamenti i Shtetit ka statistikat dhe merri në vitin 2008-2009 task force-a kundër korrupsionit thot denoj. Gjykata denoj mbi bazën e hetimeve task force kundër korrupsionit 630 zyrtar përfshi kryetar të autoriteteve kontraktuese. Dhe liberalizove vizat me atë. Përfshi kryetar dhe liberalizove vizat me atë, pastaj. Pas ti raporti ke liberalizu vizat. Për 10 minutë. Po janë marrë ato. 1 minutë. Jo, 1 minutë. Tani lutem apo. Kurse skapi i partisë, mor zotëri, që merr rroga 30% më të larta se kardinalt në Vatikanë,